Я не так тупо переконуштував. Чим дав мені чолив? Dje ishte dita e tretë e protestave në Durrës, pasi qytetarët kundërshtuan rritjen e çmimeve të naftës dhe përpasoi rritjen e çmimeve të tjera. Protesta e së premtes shkaktoi situatë tensionuar në qytetin bregdetar për disa momente, ku qytetarët bllokuan rrugët e qytetit dhe pati përplasje pasi u thye kordoni i policisë për të bllokuar autostradën Tiranë-Durrës. Fillimisht, dhjetra efektiv i kanë bërë prit protestuesve në rreth rrotullimin e urës së Dajlanit për t'i ndaluar dhe bllokuar autostradën. Por qytetarët dolën nga autostrada duke kaluar përgjatë rrugës së Shkozetit. Blut e Durrësit u përpoqën të ruanin autostradën përmes një blokade, por qytetarët e hapën atë. Dursakut u larguan nga autostrada duke i lënë Blut e Durrësit në ruajtjen e daljes nga autostrada në zonën e Shkozetit. Gjatë kohës që policia ruante këtë zonë, ata bllokuan rreth rrotullimin e hyrjen e rrugës së re të portit dhe efektivët i ndoqën nga pas. Dhjetra kamione automjete mbetën të bllokuar për disa momente në mbi kalim. Forca të shumta policore po përpiqeshin të lironin rrugën, ndërsa kanë bllokuar hyrjen në mbi kalimin e protestuesve. Ndërkohë kanë nisur thirrjet kundër qeverisë dhe thirrjet turp të çmime. Sot, forcat e policisë deklaruan se proceduan penalisht 24 shtetas, pasi penguan qarkullimin e automjeteve të transportit, prishën redin dhe qetësinë publike dhe nuk ju bindën urdhrit të punonjësit të policisë gjatë protestës së ditës së djeshme.